rrugët e disa lagjeve në Ferizaj që lidhen me rrugën kryesore Fatmirat Koceri. Tash sa vite janë të lëna pasdore nga komuna Ferizajt, thonë banorët e këtyre lagjeve. Banorët e rrugës Astrid Suli shprejnë pak naci për gjendje në infrastrukturës rrugore, ku mungon edhe ndryqimi. Kena është si balë, kërët më në balë në lëmë që të rrugë, këtë rrugë të pari i kanë shtru, veç që ta e kanë jonë pa shtru. E kanë thonë që kishe kanë me shtru, po se në të shtru kanë thonë që 4-5 vjetë, asfaltimi edhe ndryqimi. Unë jetojnë që të rrugën që tu, po vëlloj e mirë u konë për shumën me nej pa shtru edhe që të rrugë, këtë rrugë ti kanë shtru si tona lagje, vetëm ja e junë që lijet që të rrugën me seton që nej, jënë pa shtrume. Ta se për qëfar arsye nuk i kanë shtru ta shtypen, po di. Valoj vështërsi i balë, valoj zdo mësë dinit, ku për vjeshi i përbohën të lëqë këtu që mësë vetë. Në gjendje as pak më të mirë është edhe rruga konferenca e Bujanit. Po vështërsi po kokë mjaftë kjo rrugë, moti o kështu me fillim dhe me vetë iniciative në qytetarë vë shtru, që një dy herët e fundit, kur për kanë zgjedhë dhe përdojnë për jaqesin ka pak zhavorë, edhe qështë vështërsi ko, rëgullisht, këtë rrugë, në ta njëna, krejtë që të rrugën pashtru, prej fillimit, prej lavritit e kënjëna, ku ta këshush, asë një nuk është shtru, në vetëm një, me prej ashtim që i ka lidhë, këtë rrugën Fatmirat Koceri me Llos dhe Kërvalla, vetëm aja është shtru. Në komunën e Ferizajt besojnë që në vitin e ardhshëm në bazë të ndarjes e buxhetit, do të përfshihen në plan edhe këto rrugë. Jo vetëm rrugët cilat lidhen me rrugën Fatmirat Koceri, por kemi edhe një pjesë të rrugëve në atë pjesë që është që lidhen edhe me rrugën nga një metrë të tërbishi, cilat ande nuk kemi rritë me asfaltu, si që janë edhe rrugët edhe në pjesë tjera qytetit që janë pa asfaltu. Besojmë që vitin e ardhshëm do të kemë parasysh në basë darës bugjetit që e kemë, asfaltimi rrugicave në qytet do të minë edhe ato rrugë. Nuk ka asë një anë në shkallim, është